në cilësinë e personit që ka dieni për dhe që mund kontribuojë për zbardhjen e çështjes, meqense kam qenë ministri apo përfaqësuesi i organit kallëzues në lidhje me veprën e cila po hetohet nga prokuroria. Kështu që unë nuk kam ndonjë gjë për të shtuar. Ato gjëra që kemi thënë në audit janë gjëra që normalisht lutem nuk jam këtu për të bërë hetime. Unë çfarë kam për të thënë i kam shprehur në raport në auditin tim dhe njëkohësisht i deklarova në prokurori. Kështu që çfarë dëshmuat në prokurori? Thash në cilësinë e personit kallëzues duhet t'i japja shpjegimet e mia në lidhje me kallëzimin.